Në periudhën kohore nga muaj i kaluar deri në fillim të këtij muaji, në atarin e fshatit Mitra Kërst me sharr motorike janë prerë rreth 300 drujtë të dimensioneve të ndryshme në disa lokacione, konkretisht në një sipërfaqe prej rreth 5000 metra katror. Në afërsi të këtij lokacioni, për të cilin ka pasur edhe paraqitje deri te policia pyjore, të premtën e javës së kaluar është gjetur një automjet i tipit Opel Monterrey, i cili ka qenë lënë në atë vend dhe i mbyllur, njoftojnë nga policia. Diku pas ditën, po të njëjtën ditë, automjeti është marrë dhe dërguar për ekspertizë në stacionin policor të Gostivarit. Po ashtu të premtën diku rreth orës 19:30 minuta në vendin e njohur arat e poshtme janë hasur dy persona, të cilët janë arrestuar, një më 21 vjeçar dhe më 36 vjeçar, që të dy nga Gostivari. Pas bisedës me ta, policia e ka lënë të lirë. Për arsye të dyshimit në pjesëmarrje për shkatërim pyjesh nga JM, është marrë shara motorike. Punohet në zbardhjen e të gjitha rrethanave në lidhje me rastin në fjalë.